madh përfituesin e Big Brother, zbulohet shifra marramëndëse. Big Brother VIP pritet të nisë në muajin tetor, ku këtë vit për herë të parë banorët e shtëpisë do të jenë personazhe të njohur për publikun, ashtu si në vitet e kaluara edhe këtë herë drejtimi i reality show-t. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Është besuar moderatores Arbana Osmani. Moderatorja ndërkohë në rrjetet sociale ka zbuluar disa nga detajet e këtij reality show. Ndër të tjera, Arbana ka treguar se çmimi i madh për fituesin do të kapë shifrën e 100.000 euro.